Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ këtu në ekranin e kanalit 7. Ndër të tjera në lajme do të ndiqni. Në ditën e parë të shkollës Rama shpa ndryshimet në qeveri, Besa Shahini ikën nga detyra në krye të Ministrisë Arsimit, deputetja Evis Kushi. Mblidhet këshilli politik, opozita vendos kushte për dialogun, ndërsa majoranca kërkon ta mbyllë reformën zgjedhore brenda 2 javësh. Viti i ri shkollor nis me masa të larta sigurie, nxënësit dhe mësuesit me maska, matje temperature para hyrjes në klasë dhe dezinfektimi i ambienteve. Tjetër aksident i rënd këtë radhë në Bulqiz, një makinë përplaset me një furgon mallrash dhe del nga rruga, 3 të plagosur dhe 2 në gjendje kritike. Gjykata e Pogradecit lën në burg 46 vjeçarin e akuzuar për përdhunimin e një vajze 13 vjeçe. Pedofili mohon akuzat dhe kërkon mëshirë në gjyq. Njihemi më gjerësisht me lajmet. Kryeministri Rama zgjodhi nisjen e vitit shkollor për të shpallur ndryshimin e parë në kabinetin qeveritar. Ai vendosi deputeten Evis Kushi në krye të Ministrisë Arsimit. Lideri i majorancës në takimin prezantues shprehu keqardhjen për largimin e Besa Shahinit nga kjo detyrë. Ndërkohë pritet që ndryshimet në qeveri të vijojnë me të tjerë emra, pasi vet Rama ka deklaruar se të gjithë do të rivlerësohen në funksion të zgjedhjeve të 25 prillit. Evis Kushi është ministri e rearsimit. Deputetja socialiste u prezantua në detyrën e re pas ditën e kësaj të hëne, gjatë një takimi që pati me kryeministrin Rama dhe ministre në detyrë Besa Shahini. Kemi arsye të mjaftueshme të besojmë që është një kalim stafete në jetën e duhur. Nisi ka 7 vjetë që është angazhuar me ne për këtë betejë përbashkët nga dekane e Fakultetit Ekonomik në Universitetin e Basanit. Kemi garancinë që nuk është subjekt i plagjaturës, sepse doktoraturën e ka bërë në Kanali për disa vite. Kryeministri Rama shprehu keqardhje për largimin e Besa Shahinit, ndërsa vlerësoi punën e saj. Besa, më falenderoj shumë për gjithë kontributin e madh që ke dhënë. Ne mendoj që edhe çfarë nuk është arritur do të vlerësohet për shkak të kohës aktuale. Ma diskutimin do vlerësohet në kohë, sepse vërtetë është që punë në Ministrisë Arsimit në këto 7 vite ka pësuar një ndryshim radikal. Për deputetin e qarkut Elbasanit, marrja e drejtimit të Ministrisë Arsimit mbetet një sfidë, ndërsa premtoi se do të bëjë më të mirën. Pas 7 vite është angazhimi politik, kemi Ministrë Arsimi, fakt më shumë se sa privilegjën e konsideroj një përgjegjësi shumë të lartë, që të drejtoj sektorin ku kam punuar tashmë për 23 vitesh. E kam nisur karrierën si pedagoge, më pas shefi departamenti, pastaj dekan e fakultetit, edhe është privilegj shumë i lartë dhe përgjegjësi shumë e lartë që tashmë të drejtoj Ministrinë e Arsimit. Ndryshimet në qeveri u paralajmëruan pa kohë më parë nga vet Rama, i cili foli për vlerësim të punës së të gjithë drejtuesve në të gjitha nivelet. Një tjetër emër i përfolur për të larguar është ai ministri të brendshëm. Vetë Sandër Leshaj deklaroi pak ditë më parë se ai nuk do të ishte më në detyrën e ministrit, por këtë të hënë ai ka lënë të hapur se mund të qëndrojë në detyrë të paktën deri në zgjedhje. Por kemi garancitë plotë se me policia e shtetit edhe me masat që marrin në përforcim strukturave të saj do të jetë absolutisht e aftë për të menaxhuar situatën e zgjedhjeve dhe Shqipëria do të ketë pa diskutim zgjedhjet më të mira në historinë e saj. Me apo pa ju? Me. Me. Ndërkohë, socialistët po vijojnë procesin e vlerësimit nga ana e qytetarëve, të cilët do të vendosin për emrat e listës së kandidatëve, me të cilët do të garojë Partia Socialiste në zgjedhjet e 25 prillit.
Kryeministri Edi Rama mblodhi pasdite kësaj të hëne shtabin elektoral të Partisë Socialiste. Për rreth 2 orë, drejtuesit e qarqeve raportuan mbi punët e bëra për të përmbushur objektivin e shpallur nga Rama për marrjen e 74 mandateve. Nga drejtuesit e qarqeve është kërkuar dalja në terren, komunikimi I drejtpërdrejt me elektoratin, diskutimi I problemeve dhe zgjidhja e tyre, në mënyrë që të sigurohen sa më shumë vota për një mandat të tretë qeverisës. Mbledhja e shtabit elektoral do të jetë e përjavshme, ku secili nga drejtuesit e qarqeve do t'i prezantojë kryetarit Edi Rama punën e bërë në terren dhe pakënaqësitë që reflektojnë qytetarët ndaj qeverisjes. Reforma zgjedhore pritet të finalizohet brenda 2 javëve. Majoranca vendosi ngritjen e një grupi pune që do të merret me ndryshimet në kodin zgjedhor pas miratimit të amendamenteve kushtetuese për çështjen e koalicioneve dhe të listave. Majoranca është e vendosur të mbyllë reformën zgjedhore brenda 2 javëve. Komisioni I ligjeve ka ngritur një grup pune I cili do të reflektojë në ligjin elektoral ndryshimet kushtetuese për hapjen e listave dhe heqjen e koalicioneve. Brenda datës 30 shtator 2020 nën konsulencën e ekspertëve të reformës zgjedhore, to draftojnë dhe të paraqesin në kuvendin e Shqipërisë ndryshimet përkatëse në kodin zgjedhor. Ngritja e një grupi pune është rruga që majoranca ka ndjekur edhe për hartimin e një ligji për presidentin e Republikës, I cili duhet mbyllur deri në datën 15 tetor. Të dy këto ligje kanë nevojë për 84 vota për të miratuar, shumicë të cilën majoranca e ka arritur lehtësisht në 10 raste që prej momentit kur PD-LSI dolën nga parlamenti. Në rastin e reformës zgjedhore, Partia Socialiste është angazhuar që të gjejë konsensus me PD-n dhe LSI në Këshillin Politik. Por duket se konsensusi është I vështirë për t'u arritur brenda 2 javëve, kur dihet që palët I ndajnë çështje thelbësore, siç janë koalicionet. Pasi opozita kërkon të ruajë modelin e koalicionit ku secila parti propozon kandidatët e saj. Përveç formulës së aleancave, palët duhet gjejnë në Këshill zgjidhje edhe për hapjen e listave, për fletën e votimit, për procesin e numërimit e për financimet që do të përdorin kandidatët në zgjedhje. Kjo e hënë shënoi nisjen e vitit shkollor nën masa të rrepta sigurie. Fëmijët të shoqëruar nga prindrit, të maskuar dhe me formularin e plotësuar për gjendjen shëndetësore u rikthyen në shkolla. Mësimi nisi që në 7:30 dhe nxënësit hynë në klasa vetëm pas matjes së temperaturës dhe dezinfektimit. Fëmijët e turnit të parë u ankuan se mbajtja e maskës e vështirëson shumë mësimin. Dita e parë e shkollës këtë vit nisi krejt ndryshe. Kushtet e reja të pandemisë do të diktojnë edhe sjelljen e nxënësve e mësuesve, të cilët duhet të përshtaten me normalitetin e ri. Mbajtja e maskës, ruajtja e distancës dhe dezinfektimi I vazhdueshëm janë rregullat strikte që detyrojnë çdo nxënës të zbatojë në ambientet e shkollës. Nxënësit e turnit të parë u paraqitën në shkollë në orën 7:30. Vetëm pas matjes së temperaturës dhe konfirmimit të formularit të vetë deklarimit që nuk kanë shqetësime shëndetësore nga prindrit e tyre, nxënësit u futën në mjediset shkollore. Po shoqë që vënë maskën, ke marrë dezinfektantët. Kush t'i ka thënë të kërkosh këtë? Mami. Mami? Jo, edhe vetë. Çantën e bën bashkë, gjërat I morën bashkë që duheshin. Jo një lloj si viti tjetër, po do e shtyn. Sepse 2 orë, 3 orë me maskë. Se di, ishte më mirë ashtu si që ka qenë për mua. Distancën, mbajtjen e maskave, dezinfektimin e vendeve ku janë të përdora. E vështirë, po doja dalim. Po, është pak e vështirë, por ne duhet ta bëjmë këtë gjë që të jemi sa më të pastër. Frika nga infektimi me virusin e ri ekziston jo vetëm nga nxënësit, por edhe nga prindrit e gjyshërit, të cilët pavarësisht kësaj nuk do e zgjidhnin kurse si mësimin në distancë, veçanërisht për më të vegjlit. Po normalisht një çik frikë është, shpresojmë që të shkojë gjitha përmbar. Shqetësim kemi sigurisht frikë është, por normalisht do të përshtatemi brenda kushteve, ai sa ofron shkolla dhe ai sa do mundohemi të ofrojmë ne si prindër. Në shkollë absolutisht në shkollë. Po sepse është e nevojshëm për fëmijët. Nuk e di si do mbrohen fëmijët. Ai orari I mësimeve që kanë dhënë këta, mase është fillimi, është shumë I kufizuar. Ta të fillores, që ke vështirë, duan përkushtim në shtëpi, kush do I shërbej, gjyshi, prindit I kanë në punë, e kupton, është që vështirë është. E keni bërë plotësimin e vetë deklarimit? Jo. Nuk keni djeni? Jo, kemi djeni, po do ta plotësojmë, qofse duhet, qofse s'duhet. Edhe mësuesit e pranojnë që ky vit I ri shkollor do të jetë sfidues në këto kushte. Jam mësuese klasës së parë. Dhe si vjet është një vit I veçantë, një vit me vërtet pak I vështirë, por
Me shpresën e madhe që ne do t'ja dalim. Është një vit që do zbatojmë rregullat të forta të protokollit për të mbrojtur nga Covid. Si vjet është me sfida më të mëdha. Pas përfundimit të mësimit, nxënësit u shprehen se e patën të vështirë të respektojnë rregullat, veçanërisht mbajtjen e maskës. Mësita i çik me maskën, po ishte i bukur mësimi, sepse tani mësuesja nuk na e lejon të ikmim nga banka. Do jenë pak bezishme, po më është për mirën tonë. Të tjerë preferuan të shkelin rregullin dhe refuzojnë mbajtjen e maskës. Pse nuk e mbajtë maskën? Ose nuk është e rehatshme. Po prindrit si të kanë thënë, ta mbash maskën apo jo? Prindrit më ka thënë po, bëj jo. Po, zysha, të tha që duhet ta mbash maskën? Po, më shumë se 10 herë. E mbajtë 2 sekonda, pastaj e kuftoni vetë si çfarë bën. Na thanë, por disa kishin dhe që e hiqnin. Pati edhe prindër të pakënaqur nga zbatueshmëria e maseve në shkolla, ndërsa nuk munguan grumbullimet. E majtë, po sot s'ka pas rregull para shkolla. Për shembull, ka pas shumë njerëz, nuk marrin distanca, edhe nxënësit dhe prindit pas distanca si gjë. Mësimi në distancë mbetet ende një skenari i mundshëm, i cili do të vihet në zbatim në rastet kur një nxënës është i sëmur, apo në rast infektimi, që do të sjellë karantinimin e klasës, apo gjithë shkollës. Mes masave të rrepta anti-Covid dhe frikës së prindërve për fëmijët e tyre, viti i ri shkollor nisi edhe në rrethe. Por problematikat nuk kanë munguar, pasi disa institucione arsimore nuk ka qenë të pajisura me termometra për matjen e temperaturës. Kjo e hëm për 30.000 nxënës që nën ditën e parë të rrugëtimit të gjatë drejt dijes, por nuk është i zakonshme si dita e parë që kujtojnë ndoshta motra apo vëllai i tyre i madh. Të vegjlit këtë radhë veçantës buqetes me lule, duhet të kenë me vete maskën dhe nuk duhet të harrojnë masat e distancimit social. Në radhë për një dhe në një distancë më shumë se një meter, para se të hynë në klasë të gjithve ju matë temperatura. Dhe që të fillon të shkolla. Se... Po. Shumë mirë. Ka marrë malli për shoqet, për mësuesit? Po. Ka marrë maskë, ku të yra atje, do e va. Besu se më mirë në... Jo online, sepse ishte shumë angarkuar ashtu. Nërsa, këtë mënyrë kemi më shumë mundësi të flasim e mësu situatë. Ishim 14 veta, me distancë nga njëri tjetri. Mësimi u bë normalisht. Vetëm në 10 shkolla në bashkinë e Korçës nuk undoj që kërë procedurë, pasi aty mungonin termometrat. Nërsa për shkak të pandemis, jo i gjithë safi arsimor është në gati shmëri. Dy mësues në Korçë kanë rezultuar pozitiv me koronavirus dhe 4 të tjerë janë të karantinuar. Kam bërë gjurmimin dhe të kolegëve të tjerë. Jemi duke ndjekur APSAP-i dhe në qoftë se do të na krijojnë vatra në mësuesit, ne do të ndryshojmë planin B, që do të ketë shkolla që do mbyllen dhe do të kalojnë mësimin online. Për të gjithë prindërit, ky moment është përjetuar me frikë. Si do bëhet, nuk e dim ne, të keqen për fëmijët. Kanë me ziplistë të fillon të shkolla. Po, mirë, po, qik me problem, qik me siklet, duket, po, të shumë qikojmë si dojtë. Me shumë siklete për ne prindrit, e pare punës. Emocione shumë për fëmijët, po, do përshtatëm. Edhe në Vlorë situata ka qenë njëjtë, ndërsa prindrit veç emocionit shprehin edhe frikën ndaj situatës të krijuar nga pandemia. Tash më mirë, po frikë kemi, nuk e dim se si është realiteti i kësaj fenomeni. Inshallah, me sukses edhe të mos na gjejë. Ajo gëzon sepse vetë në klasë dytë edhe do të takoj shokët dhe shoqet, po janë rregulla. Sepse dhe online prapë, sa do që tjetë, është ndryshe e shpjegon në susja, apo ndryshe e shpjegojmë ne. Shkolla e fshatit Kërkov në Vlorë, e cila prejt 20 nxënës nga fshatrat aty afër, nuk është në kushtet më të mira. Godina është amortizuar dhe me legështirë, ndërsa autoritetet e kanë dezinfektuar. Kruja veç pandemisë që arta zivuan akoma pasojat e tërmetit e 26 nëntorit. Të gjithë nxënësit e shkollës së Bubqit, Dervenit dhe Mashës së Vogël, të cilët mësimin do ta zhvillojnë paradite në gjimnazin e Fushkrujës, për shkak të largësisë, zgjidhje kanë transportin me autobus ku nuk respektohet distanca. Fshati Mashë e Vogël. Udhëtimi bëhet me autobus. Gjatë udhëtimit në autobus respektohet distanca? Edhe nuk respektohet. Në dy autobusa është vështirë. Në Shkodër, Fier, Bera dhe Durrës, rikthimi në bankat e shkollës ka ndodhur në masat rigoroze anti-Covid. Rifillimi i shkollës këtë të hënë ka shkaktuar trafik të rënduar në të gjithë kryeqytetin. Që prej orës 7 të mëngjezit, lëvizja në rrugët kryesore të Tiranës dhe në zonat më të populluara ka qenë mjaft e vështirë, aq sa është dashur edhe ndërhyrja e policisë rrugore.
Kjo problematik ka zgjatur deri në orën 10 të paraditjes e më pas qarkullimi është rënduar. Edhe në Kosovë, një pjesë e institucioneve arsimore kanë hapur dyert për të pritur nxënësit, por për arsimin e mesëm, mësimi do të jetë I kombinuar 2 ditë në klasa dhe 3 ditë online. Këtë të hënë Kosova hapi pjesërisht dyert e shkollave pas disa muajsh mësimi online. Kryeministri Hoti shfrytëzoi ditën e parë të këtij viti arsimor për të bërthirë nxënësve, prindërve dhe mësuesve të bëjnë kujdes maksimal. Unë sot shfrytëzoj rastin në ditën e parë të mësimit, të fillimit të vitit të ri shkollor, që t'ju kërkoj gjithë nxënësve, arsimtarëve, prindërve kujdes maksimal. Nxënësit dhe mësuesit janë të detyruar të mbajnë maskat, të ruajnë distancën fizike prej 1.5 metrash dhe të respektojnë kushtet e higjienës. Gjithashtu në çdo shkollë është bërë gati një dhomë izolimi për personat që mund të shfaqin simptoma të sëmundjes. Çdo shkollë ku kemi vizituar bashkë me Ministrinë e Arsimit Likaj, e kemi pasur si shkollat e kanë siguruar dhomën për izolim, nëse dikush ndaj nxënës ose më ndon s'ka simptome, për mënyrë që mos përhapet më neherë izolohet në një dhomë të izolimit derisa të vinë ekipi shëndetësor. Ministri I Arsimit ka marrë masat që në rast nevoje të siguroj zëvendosimin e menjëhershëm për të paktën 300 mësues me probleme shëndetësore. Është dezinfektu komplet shkolla, janë caktum si mdhansit të cilët kryesisht I kemi përzgjedhë ata që kanë kryen ndonjë shkollë të mesme të infirmieris. Në shkollat fillore do të ketë personel të posaçëm për matjen e temperaturës. Ndërsa disa shkolla të mesme janë pajisur me porta dezinfektimi dhe taskforca individuale që do të raportojnë rregullisht mbi situatën shëndetësore. Parashkollorët, klasat e para, të dyta, të treta, të gjashta dhe të dhjeta, kanë nisur sot mësimin në shkolla, ndërsa klasat e tjera fillojnë më 21 shtator me mësim të kombinuar, 2 ditë në shkolla dhe 3 ditë online. Tre persona, antarë të së njëjtës familje, mbetën të plagosur rënd pas ditën e kësaj të hënë në një aksident rrugor. Ata po udhëtonin me një makinë tip Benz, kur u përplasën me një furgon pasagjerësh në fush Bulqiz. Nga goditja e fortë, makina tip Benz doli nga rruga dhe përfundoi në kanal, ndërsa morën plagë të shumta bashkëshortja e shoferit si dhe nusja e djalit. Dy gratë u transportuan me helikopter në gjendje kritike për jetën drejt spitalit të traumës në Tiranë, ndërsa sipas mjekëve shoferi ndodhet në spitalin e Bulqizës jashtë rrezikut për jetën. Shkak për aksidentin dyshohet shpejtësia e lartë. Gjykata e Pogradecit vendosi 40 ditë burg për Blerim Bezgjonin, personin e akuzuar për përdhunimin e një vajze 13 vjeçare. Gjatë seancës, hajodhi poshtë pretendimet e prokurorisë duke thënë se kjo ishte një histori e sajuar nga familja e të miturës. I heshtur, i përlotur dhe me kokën ulur u shfaq para gjykatës 46 vjeçari Blerim Bezgjoni, i akuzuar se ka mbajtur peng dhe ka përdhunuar për 2 muaj një 13 vjeçare, shoqen e vajzës së tij. Në seancën e zhvilluar me dyert të mbyllura, Bezgjoni mohoi akuzat, duke mos pushuar në asnjë moment se qari 46 vjeçari I kërkoi trupit gjykues mëshirë duke pretenduar se nuk ishte kryer marrëdhënie me të miturën. Ai akuzoi familjarët e 13 vjeçare se kanë qenë këta të fundit, ata që e kanë sajuar të gjithë historinë. Por pretendimet e tij nuk u morën parasysh nga trupa gjykuese, që vendosi 40 ditë arrest me burg. Gjatë kësaj kohe, prokuroria do të bëjë një tjetër ekspertizë mjekologjore për të zbuluar se prej sa kohë është 46 vjeçari ka abuzuar me vajzën e mitur. Ndërkohë, avokati mbrojtës I Blerim Bezgjoni theksoi se klienti I tij nuk I pranon akuzat. Është çështje mjaft sensitive. Nuk I është bërë ekspertizë mjekologjike. Po si reagoi I dyshuari për? Nuk pranon faktin. Nuk e pranon. Çfarë thotë? Faleminderit. Nuk është çështje për interes. Ngjarja tronditëse ndodhi në fshatin Vërdov në Pogradec, ndërkohë që familjarët e të miturës kanë kërkuar dënimin maksimal për Blerim Bezgjonin. Përhapja e koronavirusit shënoi të njëjti nivel me atë të ditëve të kaluara. Rreth 900 testime zbuluar, 167 raste të reja. Ndërkohë, në të dy spitalet COVID humbën jetën 4 pacientë. Katër qytetarë kanë humbur betejën me virusin COVID-19 orët e fundit, duke çuar në total në 338 numrin e viktimave.
Ministria e Shëndetësisë nuk sqaron nëse vuanin nga sëmundje të tjera apo jo. Në 24 orët e fundit kanë humbur betejën me COVID-19, një 59 vjeçar dhe një 78 vjeçar nga Tirana, një 71 vjeçare nga Shkodra dhe një 76 vjeçar nga Lezhë. Sa i takon situatës epidemiologjike gjatë 24 orëve të fundit, janë konfirmuar pozitiv 167 persona me 862 testime të kryera. Vatra më e nxehtë për hapjes së infeksionit vazhdon të mbetet Tirana, ndërsa janë shëruar 46 qytetarë. Të prekurit e 24 orëve të fundit janë identifikuar në këto qytete: 88 raste në Tiranë, 11 në Durrës, 9 raste në Lezhë, 8 raste në Elbasan, nga 7 raste në Korçë, Fusharës, 6 raste në Kruj, 5 në Vlorë, nga 4 raste në Shkodër, Berat, 3 në Gramsh, nga 2 raste në Librazhë, Tepelen, Bulqiz, Kuçov, nga 1 rast në Kurbin, Mirdit, Kamës, Gjirokastër, Dibër, Malësi e Madhe, Memalijaj. Situatë më e qëndrueshme paraqitet në dy spitalet COVID, aty ku po trajtohen 179 pacientë, 18 prej të cilëve në terapi intensive dhe 8 në intubim. Naftotarët e Ballshit protestuan sërish sot duke kërkuar pagat e prapambetura. Ata tentuan të hynin me forcë në ambientet e uzinës, por u ndaluan nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë që përdorën edhe spray. Poshtë mashtruesit, me këtë thirrje naftotarët e rafinerisë së Ballshit protestuan sërish këtë të hënë. Djetra punon një sumblodhën për para uzinës për të kërkuar pagat e prapambetura. Por situata agravoi pasi për para rafineris, punojësit nuk gjetën si përmarsit për të biseduar, por efektivet e forcave të ndërhyrjes së shpejtë, të cilët penguan hyrin e tyre në uzinë. Tensionet dhe përplasjet në protestë ishin të shpeshta, madje efektivet e policisë përdorën spray për të larguar naftotarët. Si pasoj, dy protestues humbën ndjenjat dhe u dërguan në spital për të marrë ndihmën e parë. Kryetari i sindikatës Sokol Dautaj paralajmëroi se uzina rrezikon të shpërthejë nëse specialistët nuk kthehen për të mirëmbajtur pajisjet. Unë diçka them me bindje. Ata kanë dy rrugë dhe duhet i zbatojnë njërën parë. O të në hapin gjithë detyrimet që thot ligji dhe ta mbyllin rafinerinë, ta konservojnë çfarë plani kanë ata, ose ne të hapet rruga se jemi në kontratë dhe shkojmë tek vendi joni punës. Ta nuk e kanë idenë çdo të thotë që mos shërbesh në pajisje teknologjike. Nuk urojmë që ndodhin shpërtime të tilla si në Beirut, Liban, ku ishte ajo, si urojmë maskujt, sepse po si shërbeu njëria saj pajisje, ato do të ndodhi vetë vetë ju. Punëtorët e uzinës ju drejtuan qeverisë për të gjetur një zgjidhje. Të gjitha punëtorët e rafinerisë, po cilë përbëllë për 11 muaj, pa punë, verdorë, sepse janë në të pikë halin, dhe zgjidhë halin e këtyre punojësve. Naftotarët e bënd të qartë se nuk do të tërhiqen derisa kompania të shlyejë detyrimet ndaj tyre. Për para udhëtimit drejt Greqisë fshinje, Kryeministri Rama është takuar në Turqi me presidentin Recep Tayyip Erdoğan në rezidencën e tij verore në Marmaris. Në një postim në rrjetet sociale, Rama bëri të ditur edhe detaje nga biseda. Folëm gjerësisht për marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Turqisë, sfidën e kohës për fuqizimin e ekonomisë në kushtet e përballjes me COVID-19, ecurinë e bashkëpunimit dypalësh, si dhe situatën në rajonin e Ballkanit Perëndimor.